Nëse të gjitha lidhjen e mes të atomeve të karboni në vargun e dhënë të një hidrokarburi janë një fishe, hidrokarburi i takon familjes alkaneve. Në anën tjetër, nëse hidrokarburi ka lidhje të dy fish në mes të dy atomeve të karbonit, atëherë është antar i një grupi tjetër të komponimeve të cilat quhen alkene. Alkenet kanë varg karbonik të karakterizuar me lidhje të dy fish në mes të atomeve të karbonit. Komponimet organike të cilat përmbajnë lidhje shumë fishe në mes të atomeve të karbonit quhen komponime të pangopura. Në bazë të këtij përkufizimi, alkenet janë komponime të pangopura. Në të kundërtën, komponimet të cilat përmbajnë lidhje një fishe në mes të atomeve të karbonit, si alkanet, quhen komponime të ngopura.